vetën që paneli dhe puna e parë me të cilën duhet të merret muslimani është dituria. Që në fillim folëm ajete dhe ditë për rëndësien e diturijes dhe vlerën e të diturit djetarën. Përmendëm ca ajete dhe hadithe me të cilët po ishte përpjekja që të bëhet të qartë tek muslimanët se pa dituri nuk mund të kish në lëmit të quajtur fe, shkencë. Thamë, nëse nuk di me notu në ujë, në detë, së njënë, rrezikon definitiv, për kësaj thamë, musliman i pa ditur, është gati e pa mundur. Ta shka një zëbërtim tjetër, por, kjo është pikpamje kuranore, për karoni, kjo është qasje, se si e shef koroni dhe për nga mërë e lisenat dhe selen, raportin dhe relacioni, lidhë shmërijen e fejes, fjarës Allahut dhe diturijes. A ka mundësi të jesh musliman i mirë, kur je i pa ditur, nuk ka mundësi. Ajo është vetëm dëshirë. Më tepër, është kotë. Kjo fe që e ka zbritë Allahut, kuptojë e se nuk është e rasti që në Kur'an, prej kaq ajeteve dhe shumë fjalëve, thamë, nuk është e rasti që Allah subhanahu wa ta'ala ka filluar në Kur'anin Bismillahirrahmanirrahim me fjalën Iqra, lexo. Nga dalë do në të përja shpalë për nga merët a.s. dhe njerëzijës instrumentet, mekanikën, me shka pohat kjo punë, në labër, në fush, pa pluk, së shkojë. Në fe, pa dije, s'ka vend, to është problemi. Dhe Rasulullah a.s. që në fillim njëri pa ditur, pa shkrim, pa lezim, analfabet ka vdek, jo vetëm ishte, ka vdek analfabet Rasulullah a.s. Mbaja një men, për nga meri, s'ka dit shkronja, as me lezu, as me shkruj. Deri ka vdek, kjo është një ndër mojgjizët, më të mdoja të historijës njërzore, mbi një për nga merë të Allahu të gjelë. S'ka dit, mësë abitni, s'ka njohë shkrim, as lezim. Që të vërtëtohet se kjo që i ka zbritë është, fjale Allahu, të eliminohet në start, në në thonë të shëthemët se ja ka diktu, e ka shkruj, jo ka mësu. Umi, guran e kini. Në thonë, ashtë analfabet. Analfabetit, ti drejtohesh me fjallën ledzo. Allah, subhanu e tërë. Dënë të thotë, mesajin e jepë se pa ledzim, nuk ka buk. Absolut. Të merëm e vashtë, janë formullat të definuara, bota, ka kalumbi këto ma beti motin, janë të pasruara. Një, guran. Në thonë për rëndësia dhe rolin që Kurani ka filluar me Iqra, është para përgatitje për terenin i cili mas të punë, e cila nëse s'ka dituri dhe lexim, dështon krejt feja pejgamberi suneti Kurani. Pa dije, kjo është një, së shpejtë, e dita në Kurani kemi në qelime kush ka morë pjesë, zakonisht e fillojnë me atë ajet, kelime të tauhid është ajet, Bismillahirrahmanirrahim, fa'alam, ennehu la ilaha illa Allah. Fjala fa'lem është urdhër dhe dije dhe mësoje se Allahu është një. Malenën të fjala fa'lem. Allah në Kur'an nuk ka thonë kull, nuk ka thonë thuj, la ilaha illa Allah. A këtë thuj dhe përfshinjën, që bëmë atë tërë? Ka thonë leta dish, dije, dhe në thotë mësoje, se Allahu është një. Ka vend ku mësohet. Ka Kur'an, ka sunet, ka zhallar, ka libra, argumente e tjera. Allahu është një, duhet të mësohet, jo të interpretohet, së kur të ne që e diktojnë gjenerat mas gjeneratit. Në thonë në 300.000 e kalonën çështjen e fejës, e cila tek ulemat e mirë fill dietarë, kur parashrohet pitja, besimi i trashiguar, su kur shetë trashiguar në një, dhe na jemi musliman, pëse kemi lidhë musliman, pëse babën e kemi musliman, mos, kemi argumente që e vërtetojnë se a jemi musliman. Do të pas argument, pëse jemi musliman, kush ka thonë se jemi musliman? Ti të shirë se. Do të thonë besimi i trashiguar dhe i papurpunuar, pas të ju, hiq, me që ki morë që shtonë, ashtë pikpikje shumë e modhe të këtë pikpitje shumë e madhe
që do të thotë pjesë bukur dhe e konsiderueshme e dietarëve nuk e llogarisin besim. Që trashëgohet në gjeneratat e reja në mëri të verbër. Vajza dhe gjali im janë musliman, se unë i kam thonë se ju jeni musliman. Ama ai nuk është angazhuar që të lexon dhe të mëson mbi këtë punë, se puna imanit ka punë loje, është një ndër punët që thamë në hutbën e xhumës, një më keqe historisë njerëzore është si me të dhuru themi atë hedije Zoti, të cilën ti të lidh, të aftëson, të mundëson, të lidhësh me Allahun Xhelal. E më tërma mos ka ku shkon njeri. Absolut. Maja e suksesit të njeri otë është me ardhën deri tek besimi. Te besimi vihet me dituri dhe kërkim. Në islam tha, ka ajetët dhe hadithët të cilës po duti përsëris. Në rrasin e sëndëm hadithin të cilën e transmiton, Ebu Musa radiallahu ta'ala anhu, është sahabe dhe shok i shquar i pejgamberit alayhis salam, ka shumë transmetime, thot, kale Rasulullahi sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, pejgamberi alayhis salam ka thonë, inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-'ilm kamathali ghaythin asaba ardan fakanat minha ta'ifatan tayyibatan faqabilat al-ma' fa'anbatat al-kal'a wal-'ashab al-kathir wa kana minha ajadibun amsakat al-ma' fanafa Allahu biha an-nasa fasharibu wa saqu wa zara'u wa asaba minha ta'ifatan ukhra inma hiya qiyan la tamsiku ma'an ولا تنبت كلأ فذلك مثل من فقه في الدين ونفعه الله بما بعث به فعلم وعلم ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به حديث اترانسمتوين صحيحين إمام بخاري ذا إمام مسلم ترانسمتين مجان تكست نتصل رسول الله عليه السلام قط نواجدم تطير مسكتاب rasti dhe shembulli im që më ka dërguar në Allahu pejgamber që më ka shpallë vahji dhe më ka zgjerë nga mesi njerëzve dhe rasti të tjereve në funksion të fjales e mirë të diturijës të shkencës, të kuranit e tjera ashtë thot me siq vijot tash shembulli thot ashtë kjo i njallë su kur bje një shi një bereqet prej kjerë dhe a i shi e prek një tokë e cila edhe ujin e pranon dhe prej saj bereqet bin. Ka një tokë tjetër, ujin nuk e pranon mrena, por e mbar në sipërfaqe prej saj nuk ka bin, dhe treta është një tokë e cila as që e mbar ujin, themi as prej saj nuk bin as gjon. Përsëri, shembulli i parë, a shembulli i pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe muslimanëve të ditur bjen shi e pranon shiu bereqetin dhe toka është pjellore ka shumë pemë perime barra kullosa prej të cilës kanë dobi njerëz dhe kafsh. Kjo është të rasti i fjalës së Allahut Kurani i Kerimit pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe fjalave tjera të dobis në këtë dënjë të cilat njeriu, do të thonë, tash në këtë rast dituria është shi, bjen, ti e toka e cila e pranon e ndëgjon diturien, e percepton, e merë, banë dobi për vejti si toka, dhe prej teje pastaj shëndrohat në dobi tjerve ju ndihmoni, kur të bohën shi ditur, je si rasti tokës e parë, e merë ujë dhe ja bereqet të tjereve, ndëgjon, mëson, lexon, integrohësh, pamërsohësh, po është më i dobishëm për veten dhe për të tjerët. Kjo është shembulli i pejgamberëve alayhi wasallatu wasalam. Rasti i ditë në të cilën themi toka nuk e pranon ujin tokë, nuk e merr. Por ajo rrin në sipërfaqe, për sa i bim s'ka. Ama njerëzit për rreth, domethënë, kanë dobi kafshët prej aty ujit kur rrin. E shfrytëzojnë dhe shpendet. Kjo është rasti i të cilit themi nuk ka bërë dobi për vetveten. Ilmi i kara, diturija, themi e njefë si materje, ka të njohër hakun, por si ka bo dobi vetë vetës, mund të tjereve të ndihmoje. Për shemë, unë e di se alkoholi është harama, unë e pi. Mujmë e taku një shok të cilin e ndaloj, nga jo. Unë e di se namazë e është farës, por nuk falë.
Mirë po mund të takoj një njëri të cilin mund të udhëzoj në islam. Së kur shanë shadithi Rasulullah të lejtë selam, për nga mërë i ka thonën, Allahu ka mundësi këtë fejë të ndihmon edhe me fasika në shadithi. Me të këshi, që s'janë të integrum në këtë sistem, por e njohin, s'falët a më të tjereve ju thë shkoni falën. Kënë është rasti i tokës. A rasti asaj tokës e cila ujë nuk e mba mbi vetë. Edhe e ka borë mbi vetë ndërë, por nuk bimë bereqet. Aja është i cili ndëgjon, nuk përmisohet dhe nuk e përmison të tjetëri. Dhe më thonë, nuk është i dobishëm për vetën, asë për të tjerë. Është i dëmshëm për vetë vetën dhe për të tjerët. Kjo është struktura, dhe më thonë, e hadithit. Autori thotë, thëmbur, rahimak Allahu, ilaha dhe l'hadith. Thotë Allahu ju më shiroft, ndëgjonë thotë këtë hadith të Rasulullahit atje le gjumënan. Se si thot çështja dhe relacioni i muslimanëve, themi, është i organizuar dhe ata nuk janë të barabartë. Këtë modën më. Shpesh herë po e ngatrojmë njerëzit me naivitetin dhe nga jo diturinë. Është e vërtet se njerëzit janë krejt të Allahut Dhul Xhelal. Në aktin e krijimtarisë, Zoti njerëzit nuk i ndonë. Pastaj fillon ndarja nga dalë nga dalë, nga pozicioni që ti përcaktohësh, njoni e musliman, tjetëri nuk është musliman. Filojnë të mos jenë të barabartë në trajtimin e besimit. Pastaj, nga muslimanët, ka njërë është i ditur dhe punëtor, nga tjetë dit, ka njëri nuk është i ditur, nuk jenë të barabartë. Filojnë të ndahën punë, në më tonë, ajë që është i ditur, thjesht e ka rokën mesajin e Allahut Dhul Xhelal, për punë, me njëherë dhe është integruar. Ejnë el fukahaha, kulil fahmi. Si pas autorit, këtu thot, djetarët e shkencës së fikhut, jurisprudencës islame, shëriati, thot janë kategorie djetarëve të integruar që i kuptojnë gjësendet në ajete dhe në Kur'an, në më thonë në sunet, prej ajeteve dhe prej sunetit e Rasulullahit e përpunojnë, e ullumtojnë atë dhe e nëzjerin normativën, që këtë në kërpojthojnë, për shumë shumë formë komode, o gjëma është halal, ose është haram, fetfaja. Që që ajo shkaptien dë gjurë me një fjallë, është halal, është haram, ka trajtim edhe hullumtim shekullor. Në më thonë, djetarë kanë kaluon bi ata jetë dhe hadithe për të ardhën të këqaj përpunojnë që njëve në kushtu 5 minuta. Themi, është halal, apo është haram. Kjo të janë fukahat, të cilët, me shembullin e pejgamberit, e kanë mësuar fejen, Kur'anin dhe Sunetin, kanë bërë për vetë dobi, dhe u kanë dhënë të tjerëve. Këto janë në rastin e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa autori thot, ulemot e shkencave të hadithit, në këtë rast, ta shumë vëshë shumë profesionale, si njëse e keni kjarë, që kemi të thomë. Ulemot e shkencave të hadithit, të cilat i mësojnë transmitimin e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, dhe hadithet, tekstet e pejgamberit. Edhe i thojnë filoni është muhaddith, imam, i ka këtë hadithën. Por nuk kanë shumë kontakt ndoshta me Kur'anin e Kerim. Ata janë mes të lëmijës e Rasulullahit, hadithit. Thot janë së shembulli i ditë. Në thonë mund t'ju bojnë dobi të tjerëve, se shkon ti e vetë muhaddithin, shko vetë, përmenë që me transmitim, me tekst, me rivajet, krejt i ditë. Ta kalzon ti e hadithit. Në thonë ata janë si rasti i ditë, që në vetë kanë konsumu dituri, dhe u bojnë dobi të tjera, ma më nuk kanë aftësi për të nëzjerën verdikt, në më thonë, meselje, fetva, ki veç atë debat, shumë i mamë në meselë në lëmohë, kjo një prej asaj dhe zdo të thotë, kjo është kështu, se ta është mi pas muhadit dhe të të qohë të reagonë, thotë nuk është e vërtet, nëse keni qarë shkem të thonë, ta është po pa u zgjeru shumë kjo të regozit, se ka djetarë kjo merën me fikë, shëriat, më thonë namazë i Ramazani, zekjati, fejesa, gjihadi, shteti, siguria, themi bomka, këtë këto punë hinë në shëriat, këtëri të ajo këtë vozino, kush dëshmonë, sa dhëtë me të re, a dhëtë me të prek, ke morëm, themi pasurit huj, me të prek dorën, qaj që ka i prek dorën, a pa me dal imam, pa kapuq, me kapuq, me sele, me mekra, pa mekra, grujnë e kishlu tre herë, ti herë, një herë, e kishlu di mujë, e ki këthi, a ki e treta mës me këthi, më fa, ta, sa, ki e treta më martuar, ne, pa mpije, këto i trajton shëria ati. Pra te po them fiku. A më kënë si meselja, a mi pra tash mua ditë, a stonë, por shumë nuk shtemi rrugë edhe ato. E kam mua vetën e vetë, më kënë edhe ata janë djetarë, por të njën atire tjetër.
Elon ke methalu le gjati me leti hefadhët e mëthën të thabi ma indom. Ki i trajton mu hadithët në këtë rast, thot si toka e lojtë të dit. Në thonë për vete kam cuon hadithë, por nuk jam djetar për të nëzirë përfundimit. Por ti shkon e vetë të tregon hadithin dhe të bandoi. Ama ladhine semi unë, walem jetë allemu, walem jahfadhu, kurse ata të cilët kanë dëgju, themi janë provue, kanë munduën, kanë pas rast me mësuën, e asë kanë mësu, asë janë botë të ditur, fehum el awamul gjehele, janë gjahile. Mosa, të na shqipë, kësa është për arabisht, avam, që ke tujtë. E ju keni kujdes, mësë me vorë pjesë që ditë e avam. A e keni kjarë? Gjahile, kur themi ne, mosa e rëndonë. Me atës punuat, me liber më të tregojë. Fehum el gjehele, el awam, ignorantët, mosa e përgjithshme. Ata të cilët nuk e dinë asë shka është farz, asë shka është haram, asë shka është halal, që dhe më thonë e zoni, kametin, namozi, zinoja, me ato, ku qënës më t'iqë. Vëmë të bimë krejt, imri kalon slëvis prej me niqë, se gjahili, pastaj, jo dituria, ka do të metër, jedhë jo djetarë, të gjahili, të mosa e rëndonë, ata që nuk ndëgjojnë niqë, që s'jam të një këtë pari, nuk trajtohet, nuk edukohet, aj është fanatik. Kam gulës, i natësor dhe i fiksuar. S'merve është ishme ata së bisedo, që? Në më thonë, njeri në islam duhet të ketë trajt. Në më thonë, merë formë, lëviz, si pas mua petu, temi së falësh, vendikush të s'kjaron, duke me duhet se t'i se dit. Në të shikjo vloj mirë. Si musliman e ke obligim me i falë 5 kohë namaz në ditë. Çdo Ramazan duhet të agjerohet në bazë të mundësive dhe kushteve, e tjera e tjera. Kjo është halal, kjo është haram. Nëse se ki ditë, tash e dinë edhe filloni përgjigjesh, muhabetit, bisedës, thirrjes së Zotit. Integrohesh. Është xahim. Prej mosës së rëndom tamam. Xahim, siç pse i thotë po të kije. Kjo është belaja e umetit tash. Që ta shihni se përmovesi do e pse muslimanat e pse na shqiptarët muslimanat. A pe kupton se muslimanët sot si umet mos t'ia fuzdoni numër kutura po botën arabe dikon 80% në përvendet rurale është analfabetizmi. Pa dituria, pa lexim dhe pa punë absolut. Çish po do mungri shteti themi ose komuniteti dhe umeti. Ai do ti me kanë kjo. Shkon ka rrugë dhe domethënë rënd, pa dituri çfarë s'ka. Pse të shqiptarës po fillon kjo punë? Sidomos në të kaluarat e hershme, kur fshatrat dhe qytete me mi banor, 4-5 haxhi në xhami. Po që shmi kanë zumana se koroni janë shkencë, maja shkencë në koroni, që s'folli unë me njeriun që kur s'ka lezu hiqë, as një fjallë, shka të hubi kohë me atë, që s'i dregoj, hëllë. Alloj dhe tema ka të rajtojnë që do përmi me kujtes dhe vëmendje. E nuk mbarë, me kalimin e kohës, shqiptarët po edukohen, po mësojnë, fojza me kitë metat që janë, por po mësojnë, xhamijët kanë pak efekt. Sot ka rini dhe mos, 33 që janë më të edukuar dhe prezent në mezhlisat e hajrit dhe në xhami. Pse? Se në pjatje vime dhe rrimë, në me atë kërdhune me fakultativin, unë me shumë pak kohë merë rëvesh me atë. Edhe për shumë 5 minuta bajmë abete dhe ja të regojë të në filan librin, filan autorit që ku lezojë. Mas një javë ta kohë më diskutojmë. Qëtë të nëshë rëzaton, që e unë atë djeloratën dhe vjetërët e partë si më bajdo, që ishme e zhvillu ferë, e Allah hëtë më gjeve. Kale el Hasan rahimahullah, Hasan e në të dhonën i pitabe ime, leule la ulema u lesaren nesu, mitle el behaim, të mos ishin djetarët, njerëzit do të shëndrohen në kafsh, në bishë, edhe në shëmërtet. Në më dhonë, si pas ketë mua betëve në shëmërtet, a më maja vërtet është të ne. Kur në shëshë e pofolmi se truni dhe mosa e arsimume, e ajo e dukume, e diplomume, po hik në perëndim. Apo hik? Po, por shumë shua që dhe arsia. Kush po mbetet në atë popull? Dhe në atë popull, kush po mbetet? Të paditurin. Ja u kihek djetarët popullit, tak? Edhe ti perëndim po do në rezultat të nejte. E pa s'ka rezultat, e shumë e qartë ashtë. Popullit, hekja djetarët, qëndrojt në kafsh, s'ka ligjërsh i natyres, ligjë Allah që e ka falë këtë dënjo, djetarët e qeverisin popullin, të gjitha lëmive, mësusin shkollë, politika në parlament,
Hoxha në xhami, plaku i katurit në fshat, e tjera e tjera. Janë hekë të ne, po du të rrotloj këtë realitet, janë hekën djetarët, kanë metën devijantët, fatë këqinjët, halëgjit, jo i keqë, kibunis, kjetëra i keqë, se më do një keqë. I parë si mund, s'ka kush i ndihmonë. Ajë ka terë informativ, ajë nuk shëfë një metri. Për atë ti ku që është pushime atë se në mirë në shveshqinqë. Edhe mos e provo, mu morë vesë se gabimi je. Së mund është mu morë vesë me atë kategori njerëzish që i kanë lonë, i kanë lonë mas dore, të është mos tjetë i pari. Po du të vërtetoj tezën dhe teorien. Leune le uleme, ule sara neslu, me të lbehe. Të mos jenë djetarët njerëzish shëndronë në kafsh. U bitisë. Ska hoqë, ska rëmë, së në rëmë. Si të kërkojsh në gjami rëmë pa hoqë, e për të i vëzhëmi naiv, i lojit të veçantë. Që s'mundën dhe krasu me kërgjohë. Së kërë përshonë për i fëmijës kërkojnë lëmi o dhe sukses të veçanë, pa arsim dhe arsimtarë. Këto këtë për du të thimë. Edhe binduni se islamin edhe hënë organizimin e kërkon dhe përgjëtsien në përmes njerëzve të ditur. Në islam aqë sa është mirë me keni ditur, aqë sa është paralel përgjëtsi. Jo më dojnë se zhëllare që sto këtë këtë pa vetë dhije kam atë angazhim sabër dhe mund që e bojnë në mesin e komunitetet e vetër. Ose djetë, po hoqë, profesorët, arsimtarët në Kosovë, gjatë kitë asaj periudës në zezë kërë arsimojshin popullin, te po mendojnë se e qështu e ka pas tjesht pa dhije, pa rogë, pa mjetë e dini, kush ka pa dhe ka dokumentare. Në vende malore, atje rurale, dimën, shetë, edhe rëzikë për sigurien e jetës. Shetë, me mësu popullin, djetarët që binë në nivelin e materializmë, ta shaja ona kundët, kanceri, i diturijës është materializmë dhe lukë si kur të linde tek djetarët. Pra ndaj, shka bojnë djetarët, mosa është e pa aftë me e kuptu, në është e pa legjikshme shka bojnë djetarët, për sakrificën e popullin dhe më thonë që duhet të integronë. Pra të mos ishin djetarët, e piksaj shka dhe, kjo lidhët me atë që thamë, se djetarët duhet me respektu dhe me inderu, se shkonë, shkonë, të një final një ditur, i shkonë prej mesit ta, ja shef shërrin ti, vajza, familja, mija, tereni, rajoni, sukur që ka ndohë, edhe është hadith, i njajshëm me këtë, ka thonë Allahu, nuk e ngrenë diturien prej gjikësi, ku se ka murë, prej mendje, por dituria ikë me vdekjen e djetarëve. Ju e dini, po edhe ju ndështë e këtë dëgjuar, kur të vdes në të një djetarë në një vend, ku se e kuptom të është për flasë, a i vend jetë shkret, i varfur. Nga la shkret. Qartën, shkret për du të vërdetoj. E për të vërdetu kjo, po them, lidhët me rëndësia dhe vlerën e diturisë dhe djetarit, djetarit du të me mbajt, që e kanë bajtën tradicionalisht, kërët tonë. Ma vëllar të tonë fukara, që i kanë bajtën si në mos në kulturën e mëzëllarë. Pse ata, mëse, kur mëzëngina se jua? Jo, pa ma fukara. Atë s'kanë pas kërgjohë mëre, dini ju se s'kanë pas kërgjohë atë njërë. Kur kanë pasën, iman dhe dashuri për vendin, adheu dhe fete. Thjesht, du të sakrifikuar, na kur të mërëjmë këtë nivel, ta shërëve që jam të e folë, s'kam bindje për këtë që po e thejmë. E ki qartë, që ma problem me e thoni sen, kur ti s'ke bindje për ati, zbeson se bëhët. E te generatët e reja, është problem si kjo kultur ka përëndu. Duhet, në më thonë me e këthira njërë. Vë kuale më adhi, më gjëmëllë rëndi Allah, më ka thonë, të allë më lejmë, mësojeni diturijën, mësojeni shkencën, fe inë të allë nume hulillahi fashje, për faktin se diturija, është për hirtë Allahut frikë, kashkje. Në më thonë, me dituri e arrinat ajetin që ka thonë Allah në Kur'an, innema jakshë Allahe min ibadihi el ulema. Allahut i frigohën dhe kanë kujdes dhe respekt vetëm djetarë, për faktin se e dinë. Që Allahu ka rahmet madhë, ama Allahu ka dhe dënim të madhë, e cila nuk toleron që në këtë kohë kalimtare që i të rjetë, me i bodhë gabime që i bojnë njerëzit e pa ditë. Vetëm diturje, ka thonë, mësoj e një shkencën, se shkenca ta mësoj mu tut prej Allahut dhul gjelen, dhe në të kundërëtën, me respektu, u a tona buhu i betë, ndërsa kërkimi i diturijës, rrugët e diturijës, janë i badet, se arë që shonë shkollë, dhe në prej shkollë, e në gjënë rasimtari, hoqën, e merë libra me mësuën, fletorët, mirë po punë të tjera, janë i badet në islam. Vetëm islami, shkërkimin e diturijës dhe mësimin, e logarit i badet. E regjistrojnë, kur ullës me mësu, regjistrojnë. Për shumë, unë mësoj, te i falë në file, jo farës, kjera sonete. Te i mësë, asidume,
Unë ti vija si ti mësoj të i 70 dush mu falë. Mëse mërë në hegare se kemë në ajetin dhe aditin e kaluar. Unë është mësoj një sen të shpijën. Bismillahirrahmanirrahim, qoftë ajet, hadith ose shkencë, fjale urë. Qetëri 70 du të mu falë. Në rogë se vapës ati. Vetëm në islam e ke që Allahu diturien e pagun pa hesabë, ma shumë prej kejtëve. Ua më dara se të hu të sbih, mësimi dhe marrja në shkencë në islam, ashtë të sbih, dhikër, subhanallah. Të sbih, për. Ua lë bahdo anhu gjihad, ndërsa këtimi dhërjes ashtë gjihad. Ua ta'alimuhu li men la ja'lamuhu sadaka, dhe të jamësojsh të tjereve diturien, që nuk e din, ashtë sadaka. Që si definicioni, si gjoni, përveç që qëtu, qafën e presë në vend. Shkoni këshirë një definicionet të shkencëve në forma tjera. Ata logariti pa detë diku shkencën, të fejët në zotë të kojë lidhvi. Dhe logarit diku shtemi në këtë form, këtë rjetë, këtë zbërthim, se për shumëll, qirëve me omësuën është sadaka, me uqelësit njëzve, me nëzër prej arësirës, prej formave devijante, me isjem në rrugën e vërtet të Allahu të lgjelen, që ato që shofin hajrin vetë në pastaj. Dhe familje. Thot, me amësu të tjere me është sadaka. A me amësu familjes, është kurbe, kurban, me sadaka. Po shumë me kjo nonën, babën, vlazit, motrat, nusën e tjere. I mësën shpi, është kurbe, afrim të Allahu, me ati afro është të zotin, që e mësën familje, të tjereve, sadaka. Është shok në vetëmin, diturie. Së kur që ka thonë Alia, rëdhi Allah, të ala anua, pari është me e mirë ka thonë diturie. Ka thonë diturie, be ajo të rrurë. Edhe kjo autoritet edhe rrezeton dritë sa je në atë vend ku je ku të njofin. A pasurien ka thonë duhet me erujt. Wa kale kabën rahimahullah, kabën ka thonë. Euha Allah ta'ala ila Musa a.s. Allah subhanahu ta'ala i ka shpalë, vahjin Musës dhe i ka thonë. En ta'allama ja Musa al-khajra wa alimu linas. O Musa, ka thonë mësoja khajrin, të vratim, dhe mësoja o të tjereve, lijet e Allah dhu gjelar të zbriturë. Fa inni munawwiru li muallimil khair, se un do ta ndriçoj jetën, shpirtin, mendjen, vendin, vorrin e lahiretin e atyre që mësojnë të tjerët për të mirë. I mësojnë të tjerët për të mirë. Hatta la yastawhishu bi makanihim, edhe në vorr do të jem, themi, me ta, me dritë, saqë ata të mos ndjehen të vetmuar. Në vorr dietarët kanë bështetje në Allahu dhul gjelen. Nëse këtë varezat e dëgjojës janë të ertë, djetarëve janë me nur, dhe Allahu thot unë do t'im bështes ata për punën që e kanë bojë, jo për hatër, për punën, sakrificën që e je, për krijimin e një gjemoti, komuniteti. Vorën ju ndryqoj edhe i baj të tilë që mos ndjehën ratësës, ose i piklumë që është ndohën prej dikujtë. Ka një luks, një komoditet dhe një përkrahje shpirtërore, prej nga ona Allahut dhul xhelal. Aqulu qawli hadha walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha.